Mbrëm në shtëpinë e kulturës Abdullah Krashnica në Preshev është organizuar festivali Ideja me qëllim të promovimit të talentëve të rinj. Në këtë festival janë dalë çmimet për idejen më të mirë, kamerën më të mirë, si dhe montazhin më të mirë. Çmimi i festivalit Ideja për montazhin më të mirë të konkurimit për çështjeve të sotme shkon. Një djalosh i ri i cili ka bërë sa të nuk e di vetë. Shkon për shifrën 1987. Apo emri i filmit Foto e qasit. Bujë anonsë. Mbrëm në shtëpinë e kulturës Abdullah Krashnica në Preshev u organizua festivali Ideja me qëllim të promovimit të talentëve të rinj. Në festivalin Ideja u bë promovimi i talentëve në të cilin u ndan çmime për idejen më të mirë, kamerën dhe montazhin më të mirë. Juria në këtë festival ishte Kastriot Saçipi, magjistër i regjisë, një herët edhe kryetar i jurisë. Enis Limani, kameraman, shumë vjaçar në mediat e mëdha kosovare, dhe Gani Veseli, aktor, një herit edhe koordinator për kultur në shtëpinë e kulturës, Abdullah Krashnica në Preshev. Festivalin e përshëndeti edhe kryetari komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, i cili me këtë rast premtoi se tre fituesve do t'i ndihmoj në financimin e një projekti të përbashkët. Unë do të shtoj fuqin dhe energjin furnizuese të kësaj drite në mënyrë që për një herë të jetë më ndriçuar, ku sigurisht se do të kemë më tutje mbështetjen e kuvendit komunal kryer me kryetarin e kuvendit dr. Stella Destani, në mënyrë që këtyre tre fituesve momentan të inkurajojmë për në të ardhme të vazhdojnë me çmimin që ka fituar me projekt të përbashkët që do t'i kofinansoj komuna Preshevës përkatësisht, Këshilli Komunal, në mënyrë që këta dalin me një projekt të ri e të cilë do t'i ndihmojnë sigurisht edhe aktorët e vlerëdorë, sidomos edhe regjisori Kastrioti. Ndërkohë juria cilësuan lart punën e konkurentëve të cilat kanë konkuruar me projekte të ndryshme në këtë festival. Nuk kam fjalë të flas më tepër nga se jam emocionuar me punën e tyre që pas 2-3 filma, 4 filma këtu pas 2 intermezzo jashtëzakonisht mirë 4 filma që mund konkurojnë në për festivale ndryshme që mbahen në për botë Kosovë dhe botën shqiptare, pse jo, dhe duhet këshimi që pas që i po i shohim këto filma, mbetën apo u shpërbin apo jo që t'i qojnë për festivale tjera dhe të marrin dhe një qmim, pse jo, për të shema. Unë dhe doja së parë të përëndroj gjithë ta pjesë mars, duke pas për atësysh sakrificën të rëtë për shkak se ka pas një kohë shumë të shkurtër, por bëhet fjallë për të shkak për të krijuar, si që për shkak të them sinqerisht jam i fascinuar me këto sonde që kam dhe mendoj se tani këta krijues që kam punuar me shumë vite të tëra sonde kam pas mundësi të prekin një projekt konkret që kam bërë ndoshta çinga ideja, kamera, montazh dhe çështje të tjera. Në këtë festival, konkurent ishin edhe dy montazherët e radio televizionit Spektri, Jeton Ismaili, i cili kishte konkuruar me filmin Foto e qashtit dhe Blerim Hyseni me filmin Liberalizimi i vizave. Ndërkohë filmit Foto e qashtit të Jeton Ismailit, ju nda çmimi i parë si montazha më e mirë. Jam i kënaqur që kam marrë këtë çmim, besoj që e kam merituar, sepse në këtë drejtim kam punuar një kohë të gjatë. Sa i përket montazhës, jam i lidhur shumë sepse i përkushtoj shumë kohë dhe besoj që ja kam arritur qëllimin. Shpresoj që në të ardhmen të konkuroj me ndonjë projekt më të madh, pse jo edhe me një film të metrazhi të gjatë. Po, unë konkurova me një film të shkurtër të me idenë liberalizimi i vizave i mirë për të rinjët apo jo. Me këtë desh të sqaroj në opinion që të rinjët që po dalin jashtë dhe po shpreson që të bëjnë një jetë më të mirë në vendin e huaj. Dhe prap po zhgënjehen dhe po kthehen në vendlinjet e tyre. Po unë shpresoj që të marr pjesë në këtë lloj festivalesh i cili do të organizohet në vitet e ardhshme dhe mbrëm kryetari i komunës Preshevës na premtoi që të na mbështesë me këtë lloj projekte dhe ide tona. Shpresoj që edhe kryetari i komunës së Bujanovit që të na mbështesë me si lloj aktivitetesh. Me këtë rast televizionit